Rastit mërshëm në Gjakov, babai sulmon seksualisht bijën e tij. Një ngjarje e rëndë dhe tesh shqetësuese ka ndodhur në fshatin Heresh të Gjakovës, ku një vajzë e mitur ka denoncuar babain e saj për sulm seksual. Ngjarja ka ndodhur me 1 prill 2026, kur nëna e viktimës është paraqitur në stacionin policor së bashku me vajzën për ta denoncuar rastin. E mitura është dëgjuar në prani të nënës dhe përfaqësuese së qendrës për punë sociale, e cila ka deklaruar se është sulmuar seksualisht nga babai i saj më pikse gjatë qëndrimit në shtëpinë e tij. Pas këtij akti të tmerrshëm, i dyshuari në fillim ka arritur të shmanget autoriteteve, duke mbetur në arrati, por nuk zgjati shumë dhe ai ra në duart e policisë. I dyshuari është intervistuar në prani të avokatit mbrojtës, ndërsa me vendim të prokurorit kujdestar është ndaluar për 48 orë. Rasti është iniciuar si sulm seksual, ndërsa hetimet për zbardhjen e plotë të rastit po vazhdojnë.